gerekli. Çok açma var bir iş gerekli. Ya sen. Ha dörmüyü tabi eyne mi rahmeti var mı uyuyen? Laş yapar öyle laş ya. Efendim. Atla kolu mefiyet. Müt ya İduhan. Hadi laş ama iyi laş yapar öyle. Buongiorno. Buongiorno. Ma, mamma mia, Lazar, sei bene? Fortissimo. Allora, persisim, simin e caluar, ricapitolazione, ragazzi. Masma. Pas gaan rogoze. Jammer, jammer Lazer. Ragazzi chuan fmi. Prof mi chuan ragazzi. Ragazzi. Jushi chuan no, no. No, no, no. Jushi chuan no, no, no. No, no. Mam, nana, chuet, ma. Ma. Professore, a me quanto vado di fare il duque? Bellissima, mamma locchia. Mamma locchia. Che sei se i cuitoni di Pias, eh? Basta. E Han? Lunedì. E Mart? Martedì. E Mercur? Mercoledì. Në shtune? E ti di për më ti di shtune. E ti jenë në delja. E ju kam thonë që në orën e italishtes, vetëm italishte, as një fjallë nuk e du shqipë mës harroni. Unë po dalë dhe i herë, po hyrë për sri, okej? Okay? Okej, tha? Po okej, o turqisht? Buongiorno a tutti! Buongiorno! Sami ma kuj taj, profesoresh, tutti ti ka dhe i shëqi. E nuk vjen, ka të shtatë të atësatë. Nise, buongiorno, prof. Buongiorno. Buongiorno. Mirë se ka pru zotit. Ta shti për ta bërë mësimin sa ma konkret, unë do të sjellë këtu për para jush me sikur fëmijët nipat edhe mesat tu. Grazie, grazie. Upa del pia. Che bellissimi. Che bellissimi sono, Che bellissimi. Sempre a te noi. Eccola, eccola! Lose, a shëfite djallin i t'un qoshe? A nipi gjotës. Ka të pes më në pëtë e unë qoshe. E nisa e frasin. Gjën Franko! I pas ka njit emnin e gjotës. Vetëm gjotë Franko. Questa bella bambola, ashtë? Maria de Filippi. Pas ka ikë Maria Filippi në Itali. Bërë që nuk e ka bërë zërani, ku shqitëmur. No, no, Maria Mesa e Gjabiri. Kisa me bërë. Më pas qimëshi, më pas nënëja. Më zemle nënës, ta pat ku gjiljat nënëja ty. No, no, Gjabir, bu gjilat odën me thonë bëks, ti odën me ramas me po ma me syra. Zhëmë i adën që shikon për e po jo me shikon. Zemra që shikon. Ta shti fmit kanë pregatit një surpriz shumë të bukur për ju. Do t'ju përshnesin me një kanë italiane. Uno, duo, tre, entra!
tashti si që ju kam lanë porosi, edhe ju se i cili do t'ni përshnet një fëmijë me nga një këngë italiane. I primo! Nuk ka pa valuti kur gjatë. Per mu paska, ken unik hisë, me gënë dhije, jera ku, ma shide du. Lascia. Signor Spendi, parla. Chi parla ullo maranino. Canta. Vai de Spendi. Oh, provi di porta il maestro e mettimi. No. Italiano, Spendi, italiano. Italiano, napolitano. Provi di porta il Oggi di questa per il Bergamo si canizzano le venite per i burro. Grazie per voi burlani che avete trasmati il Bergamo. Basta. Bomba! Momento di silenzio, signora Scheficat. Ho detto a te. Tu vuoi un concerto? Mi fa dritta in cam nostalgia per il con, c'è ma copa che noi fai un mi po'. 24.000 baci. Baci è la prossima, io mi baci. Ai baschini che ho posto la canzone. Ma 24 mai mila baci. O tirai io te mai si culoci. Ma 24 mai mila baci. Bravo. Sei vero. Meraviglioso! State zitti! Signor Lazzarato! Cos'è Lazzarato? Cos'è Lazzarato, come? Ora due che tu, si ha! Meraviglioso! Scusi, signor Lazzarini, mamma son tanto felice. Mamma son tanto felice. Felice. Josermai, ti c'ho io male dei grim? Scusami, c'ho il fiatente più giusto. Mamma son tanto felice. Cuspo su, felice, va te, si va? Felice! Mamma son tanto felice va densi! Oh, hoppa! Siete bravissimo! Per esempio, Marina! Mamma son tanto Marina! Ti voglio tentare scusare, quando voglio fare usare, Marina dominare, oh no. Grazie a tutti, siete bravissimi!